morning, good morning, and happy Tuesday. Today it's April 7. We, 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 ja ku jemi këtu, ja ku jemi vesh, ja ku kemi fillu këtu gjanat këtu dhe ja ku i kemi këtu, po fillon vera, spring edhe summer, kështu që ja ku jam edhe qëto qështu, po bëhemi gati edhe po dojmë shku në kryeqytet në një shetitje për Easter. Kështu që të shohim se qa do të bëjmë, do të shetisim, do të shkojmë, do të vim. Unë qëto mos të harroj edhe qëto, qështu. Okej. Edhe syzat edhe po shkojmë në kryeqytet. Mëngjesi edhe më i herët edhe sa shumë që vjen nga vera, dielli është në dhomën time dhe shiko se sa bukur, sa mirë. Wow! Ky është mëngjesi i herët dhe dielli e gjithi në dhomën time. Vinë edhe ty, që kjo loja me girma. Qa po të? Për reklama. Ja ku jam ul këtu tani me pushu, të pu burgeri, edhe jemi akoma në kryeqytet. Kom ble një par trenerka, pastaj ju tregoj. Dhe po i pres prindtë që tu. Qështë nxehtë. Shumë, shumë nxehtë sot. Një tjetër video jemi të bë. Po demoni, që to thash për ka. Nga zotin kreku me kësaj se pas ka përshe i ka marrë me lomra. Ja, ku jam këtu in a home, I'm back in home tani, dhe ja ku jam këtu, po du me tregu se qa kam bo, ble një parë trenerka, e pastaj po du me ra pak me pushu, e kom rregullu qështu, edhe po du mi nxjerr pijamat, mi veshur, edhe se po m'dhem koka dëshka, kështu që kemi shetit sot në për kryeqytet, me shku kemi marrë hapat, edhe kemi ble disa gjana, kemi ngrënë. Mëngjes, kemi ngrënë drekë, kemi ngrënë... A, qëto të rejat, zoti, po, që qëto të rejat janë, Së qështët, edhe pe ju kallzoj. Shiko 9:99, shiko se sa të mira, sa të bukura trenerka small, unë e kam ato small, i kam me dy patenta këtu të bukura, që kjo ish e gatë e madhe qështët dhe ja ku ishin të zeza edhe me këto këtu, kështët, trenerka të bukura, të mira, fantastike, të cilat muj mi vesh tani edhe shumë bukur. Kështët që të edhe që ta është e po du mi tesh qëto tesha me vesh pijamat, qëto pijama po du mi veshën edhe me ra pak me flajt me pushu. Ja ku po e mbyll edhe tani po du me ra. Pak e ndreqa qëto qëtu, rash pakës, por që po du me ra me flajtën, por desha me kallzu që une gjithkun i kam akoma nuk i kam larguar këto Easter decor akoma edhe pse është i shtati 7 April janë gjithandej Easter decor, spring decor dhe Oh! Qa Do më thënë gjithandej janë, gjithandej janë, gjithandej janë, gjithandej, kështu, deri poshtë, në aut, nuk i kam larguar dhe kështu që ja. Diçka ma larg, po ma qet, apo s'po ma qet, s'po di. Okej, edhe këtu i kam të gjitha për Easter edhe askun nuk kom largu asgjë akoma. Kështu që desha me kallzu, një ditë për ditëve ndoshta pas Easter Orthodox së next Sunday me 12, më duket me 12, sa është Easter Orthodox, kështu që ndoshta i largojmë edhe pas të shohim. Ja, ku kemi në tash? Me të vërtet jam i lodhëm edhe pse ishim në kryeqytet, shëtitëm, e mësu herët, jam mësu në ora 8, 8 e diçka, dhe nuk kam flajt më, për shkak se dushim me dal më herët. Kështu që po flaj, edhe të shohim se si do t'ja bëjmë, që do t'ja bëjmë. Ja është ngrohtë nxehtë. Ne po flajmë. Ja ku e kom dhez tani second candle egg këtu dhe shiko tani kjo është këtu kështu të për shkak se kjo ka përfundu, it's finish, por më ka mbetë mrenda këtu. Ndoshta nuk ka mbetë edhe shumë s'po di, por ka mbetë kogja si shumë. Nuk e di si m'ja bo kësaj këtu, por e kom dhez edhe këtë, e cila e gjitha komplet këtu. Shiko. Po e shymi tani. Okej, ja ku është. Ja ku jam edhe une këtu edhe po du me shku me përfundu videon edhe për sot. Ishte një ditë e gatë, ishte me të gjitha kështu edhe po e përfundojmë këtu. E qiriun e nala qëto po i rregulloj edhe televizioni akoma nuk ka përfundu mirë kështu Big Brother edhe kështu. Ishte një ditë e bukur sot në kryeqytet dhe me të gjitha të mira të shohim. A do të kemi mo video në April apo jo se di. Të shohim. Kjo pra është edhe tëra. Sa i përket edhe kësaj video që kemi përgatitur për sot, gjithë ju që pëlqeni video mia, bëni like, bëni subscribe për pa të gjitha video mia në kanalin tim në Lifestyle Channel. Bye bye and see you next video.